zot e kryeministë, këtu ndodhemi në njësinë administrative xhaxhode, pikërisht në lagjin e Mendë. Vetëm këtu kundërtohen 5 banese individuale nga 567 që kundërtohen në gjithë bashkinë e madhe të Shijakut, dhe të 5 banesat individuale kanë përfunduar në këtë lagje. Banesa parë që do të inaugurojmë është zoti Xhevdet Mema, e përbërë prej 3 personash dhe është përfitues nga programi i ndërtimit të një banese individuale 2+1. Lot 84 metra katror. Banesa vjet e ka qenë 70 metra katror. Familja është trajtuar me bonus hiraj nga momenti i rënës së tërmetit deri në ditët e sotme. Hajde mi sa erdhë. Hajde mi sa erdhë. Mirë. Sivi. Po më tin Sivi. Rregull. Rregull. Hajde në rregull. Se nuk e besosh, a? Ja, për të besu parë mund? Ha? Pa të diskutim parë, për të besu. E ke besu në këtë dhivë? Pa të diskutim parë, pa. U të bërtenë se po qesh gruja. Po që po të Po qesh gruja. Do të edhira me ju kalendërën shumë, keni ju pjestarë për të adhuru qeltin e shpisëre. Nga o parë. Dyti. Ne, mama, hajde, bismillah. Jo, jo, hiki, e ka nona, hajde. Hajde, bismillah. Falenderojmë Zotin që na boni me shpitre. Hajde, bismillah. Hajde. Mirë. Mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Skrasor. Shumë mirë, për mos i gru janë shumë e knajme. Skrasor, ka të gjithë. Mirë që nuk në dhuj me. Mirë, ka e zërë. Shumë mirë, faleminderit për gjitha që keni bo, edhe që kanë bo gjithë punëtorët e gjithë drejtuesit. Bukuri. Për neve. Bajë më rrëgush. Mirë, a? Rrëgë, shumë rrëgë. Edhe dy dhomët. Pa, shumë rrëgë dhe dhomët. Më rrëgë. Për neve jemi shumë rrëgë. Shumë të knajtë. Shumë të knajtë. Po, do të thotë që kjo të lëhet mirë, mbaroi kjo, pastrohet edhe këtu, ka një defekt tjetër. Duhet të jemi në të gjithë rrugën e dalë ajo pjesa aty. Ta pastrojmë, pastrimi është thjesht. Po, mos e prishni për dy para spet. Rregull, shumë kënaq. Ti jeni mirë. Shumë faleminderit. Takzoni. Faleminderit, faleminderit. Ju uroj 1000 vjet këy. Rrof, faleminderit. Mirë sa si fondi. Shumë mirë. Mirë sa. Mirë sa. Ligi si hajde, ku si zvi fare. Mirë sa. Ça nuk është. Oho, 78. Ja ti punon dhe hidraulik. Do të marrësh 90 gjithë që ta lash këtë shtëpi. Dakor? Se lek po të kërkon njëri, po notat po. Për çdo tull, për çdo tull i 10. Morë vesh apo? Faleminderit. Shpia tjetër është e zonjës Nadje Varaku, një familje përbërë për 4 personësh dhe është përfituës nga programi rindërtimit të një banese individuale 2+1. Gjithashtu dhe kjo familje është trajtuar dhe me bonus hiraj nga dita parë në stërmetit. Si e nënë? A mënë një që e dhe për nënën tina? E kemi me grusht, me grusht. Si e? Mirë, fëtë. E fort je. Një më shumë e fort se më ke bëllë të që fort. Urno. Falem ne. Kjo që e zi shpis, ta gëzosh. Eva ma. Me të gjithë. Bravo. Me shëndet dhe me jetë. Bravo, ja këtë të busjeshë e në gjithë këtyre njërësve. Hajde, putë me jetë. Hajde, avash avash, më shumë shqipë, po, dajnë të gëshkallë, dajnë në gëshkallë. Avash avash. Na mëtu të lëpume me karamet. Du t'ja lullin. Lullin, shumë pa një rejtë se këtë lullin e kemi dhe të partijës tonë. Hajde. Po për ne e për morë. Urdro. Bismillah. Atë një mëjë qikun, apo e bë vetë? Ja, ja, një më. Ja. Ashtu, e bënë vetë, edhe i një, ashtu në pregullë. Me komë në djathë, lutëm, hajde. Koma djathë, zemra majtë. E, zëtë, ty të bëtë zëtë. Hajde. Mirë, ha? Falem në e shumë. Me e një zëtë një kishë. E, bërë. Ashtu. U
të shkove, të harrove, më e keqja iku, më e mirë është më parë. Isha, më. Hajde. Ke si e ti? Faleminderit shumë. Ne këmë jenë njënë. Si? Vetëmi kryeministër që i punu ma shumë nga gjithi. Si e më vla? Një e majnë madhë me moshë. Një sine paske top. Unë jam. Zosh. Me shëndet e me gjithë qatë. Edhe ju i shalo. Shumë shimbo. Një banes tjetër individualet që ka përfunduar zotë i kryeministër është e zotit Dritan Mema. E përbërë për e 5 personës dhe ka përfituar nga programi i rindërtimit të një banese individuale 3+1 plot 120 metra katror. Ndërkohë që ndërtesa vjetër ka qenë 70 metra katror. Kjo është veçesi së mos. Ku jeti më i Partisë Demokratike? Ku je? Si jeni? Po di që jeni. Si jeni? Po duket ai. Si jeni? Ja, duket. Ja, jemi në tonë të shë. Ha? Ja që dajon, ja që dajon tonë dorë. Jemi tash, por ta kemi bë dorë. Që të dvi i qik drita, të skilosh i qik. Të skilosh i qik më hapjeti. Ku jetë jenë, ku jetë jenë. Si të tonë? Mija. Mija. Në zi për përti? Ja, ja, a vështë atë ashtë? Në zi zonë një shpisë. Ja, zonë një mësha. Ti zonë një mësha. Kur dhra? Përëndirë. Pak zonë një shpinë, hajde në hapë të shohim i qikë. Po nuk e besosh, e? Nuk e bëjnë komunistë të shosh, e? A të kështë të kejtë të kejtë të shosh. Edhe i qimë për fort, u të? Ashtu, të ashti habe. Vap, edhe një. Prap, bravo. Edhe dojnë. Edhe. I'm not going to be able to do it. Vedu me prish. Hajde më shqip banjo, qëfar banjo të kemi bëmë, hajde, hajde. Shqip qëfar banjo të kemi bëmë. E këmë bëmë si me tjemi që kemi bëmë? Ti s'ke bëmë jo, e kemi bëmë ne për ty. Po, po. E ka bëmë toni për ne. Te. Nuk të në përnë vëtë. Pa të e disjetjeve? E jo, ministrin. Pa të e dije si shpia vjetër. Jo, do ullim, dy minuta, do ullim. A ti një fejke të shio, pa përnë? E kje jo, po. Sa për të duar, po. Pa, po. Ops. Ullir, hajtë lirë. Duar, dhe për ullir, hajtë lirë, ose... Ta demokratët e Shijakut i du shumë. Dhe zi i kemi, do një ullë të uvem. Ullë, ullë. Ullë, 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 ullë. Ullë, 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 ullë,
se në shkatullat dhe rrugë. Po nuk e besosh, e, no? A, si herë. Bëhet është, e? Që të bëjtë është? A? Si i bëhet është? Po që e besoj? Po vjen, sa e cëtë në mujtë godë, nuk e më shumë. Nuk pe dhe. Në mujtë që kërë Zuar. As mu s'pi, po dhe... Po ju rrëtër? Po zuar dhe, një këzuar dhe bëjme. Jo, ti shoh kur dio se ata ndu mesën dhe po bie këtu ka një shonjë tjetër. Hajde pas tu, hajde. Po plakë. Plakë më të keqja në sajti, se plakë e vet. Urdhëro, ta bëj një gëzuar. Urdhëro, urdhëro. Sa do të gëzuar bash këtu? Edhe lirit pak edhe jurit kuaj ka gjurë. Ti me gotë ujë. Përsa gje pizë e pi me gotë ujë, dhe se që? Me gotë ujë, ja, jo më vajmë dhe tje. Po kryetarit? Ja më sa. Kryetarit në dumë totalisht e se. Kjo do të një për zemër? Më bjerë zemër, që klasë e jeti? Tretë. Në do të mira? Gjitha dhjeta? A, të në brava, ajde. Ka lezet, jo si kjo. Ajde, zuar. Zuar, zuar. Si kesh të kalemoj, me shëndet, e me jetë gjatë. Dhe vërtë, se më pekim me një gratia, u më gjojë të më rrinë. Po, të shëtë të qilë. Në rrejë u shumë, u bërë gjatë. Po kjo ka qenë ishte e vjetra, apo së rrinë u jetë gjatë? Ashtë të rrëtavë. Ka qenë një kulë. Një kulë, po të këtu të qajke këtu. Ja, dhe të vaje. Rua, mos e mba për para. Ja, ja, dhe hiqet të shema. Do më shpinë e retë, është i dhe hiqet në aja, po. Ajë që i bashkë arrugullohet, të mbu, shumë në të mrave kështë. Pak, pak, pak. Sot është dhe pari dhe futa, një? Po, po. Ajë dhe këzonit. Regu. Ta shi do t'kesh dhe në pak. Do më slash. Të mos vinë bazilërë. Mos vinë bazilërë të tonë që ne në Paris Demokratike të bëmë. Mos vinë bazilërë të matë zimë. Të shimë, o morë vesh në të shenë. O morë vesh në të shenë, sa me vojë me... Ne të dalim televizor të shenë. Do janë për shaka. Për shaka. A ti dhe ke vizitët djesë. Ke mu në ka. Jo, jo, jemi... Të janë shaka, ne jemi bashkë gjithë në të svitë, se realisht këtu nuk është punë partish, ku është punë atyre në ratë dytë. E këtyre në ratë dytë, pas ta i vje në rada jote, e imi atje dhe tjere. Po të ti po, për këtëm gratë, e për që pa shumë tishtë, dhe bërë dhe në... Që gratë në mundën edhe? E në gjë. Ti pa këtë e disi e vë. Po e te di unë, prangaj unë në qëtë. Ma e gjumë fort, edhe... Një rrejë. A, e të tonë, Ta shikto për shkëndër e përfundimit kërësisht gjitha, në? Ne jemi munduar që kemi punuar në orët zjatër dhe në 2 dhe në 3 në mëngjesit, me qëllimin e vetëm që të kapim afatet për cilat jemi zotuar që brenda dhjetorit të 2020-ës të gjithë banesat individuale që ka nisur në bashkinë e Shijavë dhe të jenë të përfunduar. Gjithashtu 85 familje që kanë shprehur dëshirën për të përfituar nga grandi i këtyre banesave. Ministria e Rindërtimit ka hedhur dhe fondin për këto familje, për 85 familjet e tjera që nuk kanë nisur shtëpit, po kanë kërkuar fondin për shkak të terrenit që ato kanë, që nuk ju implementonte projektit tip që është bërë në gjithë bashkinë e Shijavë. Banesa Zotit të Flamur Hoxha, familje përbërë nga 7 persona. Si jeni? Mirë se kërë, Zoti Kryeministër. Respekte. Zoti si jeni, kemi me grusht të nafalsh. Jene. Për rëdhimi e tjetëri. Zoti, Kryeministër. Zoti. Jago është. Maja këtë qesë. I e kryesore. Të këtë zësh. Hajde. E gru. Hajde. Nuk t'i kohë. Hajde hapë të erë gru. Gjithë banesat në këtë zonë kanë qenë banesat tip nga këtu të dosan me 75-80 metrë katrorë dhe sot kemi 120 metrë katrorë. A dhe jurë me jeni? Hajtë të gëzhe, po të të komë zoti për minister Mazgrus. Hajtë, hajtë. Gjërë për tjeshe.
Hajde, rukit vam, dhe tam. Kretar, hajde. Buju. Mirë, ha? Mirë. Shumë mirë. Të gjumë që dorë, edhe ty, test marë qava 24, me te, edhe... Vërë shumë. Dritanë. Kërë ja i gjatë që edhe mbi edhe. Mos e prishim për të bërë spetë në punë fajë, të gjërë të bëjnë. Një orë punë është tu, të kam të dhëtë amë. Për më rakë, se s'ka në i problem. Kryeministër, zotë kryeministër. Dhe shiko, nuk të, se po ta mëjnë me karamirin e qëvëllatë, gjithkohë si mbi gjithë punë, mos arrim do të shpia punit, që një. Më ta mëjnë në për... Rosh, këmë shikom. Më mirë zaj që kishit. Ma mirë. Komunizmin e le... Komunizmin për parën e le kështu, shtypë, se shi shikyu gjerë në njëri dhe... Shyshy që të qëllum ne për ty dhe për ta demokratë të tjerë qiratë, se me demokratë e me socialistë nuk mojë të punë në të lakë, që në punë në punë, në lakë e së votë. Ja, me punë, jo dhe jesë me punë. Vanessa tjetër për bazë dhe të mëmisë. Një banes tjetër e përfunduar e zotit festim bajraktari. Familia Abin e Tibra. Respekte. Familia për... Mirë, ha? Mashallah. Ha? Parin të dhe. A dhe këtë... Gjurë. Bukur fare. Është ti baqen e regulloni vetë. Papi. Ju burë. Falim e ndajri. Ashtë pun dhe e bëjtë. Ashtë pun dhe e bëjtë. Se ti që për mu nësë nuk bëqa shpia si një. Falim e ndajri. Jo, të gjitha të mirë të... Jo, të gjitha të fshia të vinë vetë përkeq. Ishte periude vështirë dhe shtiri shpia është me mirë të një kishit. Dhe shtiri takë zoni me shëndet, me jetë, në gjithë që rëjdo zemër. Mosë do shki me do pune me shokolada. Respekt, në në mosu lot, mosu lot. Hajde, mosu pashë.